Përshëndetje gjithë shikues të emisionit Një Kafe me Labin. Gjendem pikërisht tek plazha e madhe në Paradise Beach, o vendi ndoshta më i bukur tek plazha e madhe. Ja, dit, Amsterdami, Moskou, Beach Bar, Cërë, New York, Zvicër, Gjermani, ketë vinë këtu. Përshëndetje, jeni lol. Përshëndetje. A jemi të mirë pritur mu, që do pak intervjist shku? Jo, gjithë sësi. Nga ju kemi? Unë jam Nikolina Pejtuzit. Pejtuzit, ke dal në Paradise, këto që shpokallan? Po, këtu jam për gjdo vjet. Për qefi? Po, ashtë plazha shumë e bukur. A ja vlen në fakt me ardhë në Paradise? Po, gjithë sësi. Tregom drejt, pse gjithmonë vjen këto? A nështë atë presin mirë? Atmosfera është shumë e mirë, pastrimi i plazhës është numër një. Kështu, që mikrofonin, mere me dorë, edhe me shoqen tonë e bënë një intervjistë, bëja një pyetje. Si po të pëlqen plazha Paradise, zemër? Po pëlqen se pse ka shumë atmosferë, është plazhë qetë, është shumë bukur, më pëlqen edhe këtu vi çdo verë dhe bëj plazhë. Çbukalani sot? Mirë shumë, ujë shumë i mirë, servisi shumë i mirë. Sa herë vini në Paradise? Të ashtë tjera para, vini zdo herë, zdo ku keni pushim? Zdo ku të keni pushim e vini, zdo vjetë. Prej nga ku ju kemi? Gjermanisë. Gjermanisë. Po kështu në vend lindje, kur vini ku? A jeni të Kosovës? Ja, na jemë Gjermanisë, bashkë Gjermanisë. Kosovës si kena prindet. Kosovës prind? Okej. Në vend lindja, ku shkonim do mo në Kosovë? Sigur shkonim Prishtinë? Na shkojmë Prishtinë. Që është kalëni? Mirë edhe atja shumë. A jo mërë modhi për vendinje? Po mërë atë që shumë. Kalë zëmë një drejtë, qka hani mas pori kur të këshkoni në vendinje? Për qka jo mërë modhi? Për flija, për qka? Për flija ma shumë. A këtu, kalë zëmë një drejtë që si kur të me prind, po prind s'pja u shë, a i kini pru ju prind, a prind juve? Na prind. Si të vetë na i kina pru prind? Së të mund që ja u kam prish prind. Ja. Përshëndetje, prej Podujevës. Prej Podujevës, kjo në Ulqin. Po, atjetër është. Vend shumë i mirë edhe ka qetësi. Bilisdo mësë këtu në Paradise shumë mirë është. është pasërti. Shërbimet janë shumë të mira. Vi me familjen, gjdo vjetë. Këtu me konijës sot? Janë me fminë edhe me bashkëshurëtën, po janë nuj. Atë ka sielë bashkëshurëtë ty, atë të bashkëshurëtët? Po, ka një herë e pesilë, unë ka një herë ajë, gjithë qysh. Po, me thonë drejten ma shumë fmija, se po kërkujnë shpesh se zuna. We'll take it to the top, girl, yeah, yeah. E, këto është vendi ku zakonisht kemi ardhë edhe kemi bo ka një koktel se... Marko, a je lo? Pak, po jo. Qysh po ka lo? Super. Kalëzëm drejt, a ka kërkes interesante për koktela? Ka, bol kërkes e interesante. Ka... Du njerëzi shumë koktele egzotike. Përshëndetje.
mirë, si kalon? A je lol? Jo, si kalon, ta kemi ujtë. Nervoz nuk je? Jo, mërë me qif jena, si kalon ti, a je mirë. Kjo, mirë, kjo personi i cili zakonisht është i pari që nga ka prit, është pjestari i Paradajzit, shpyhet sezona? Miro, s'o keq, e kena ba përgaditjen, tash jemi duke prit mosafirt, ke jashtit, shpresojmë si ka me shku mirë, tona gati i kemi ba gati, edhe jo kanë mirë si keni ardhë, në vizit edhe vini gjithmonë. Me çmime, a jeni të voletshëm, a i keni... Me çmime jena me çmime të voletshëm, gati prapësisht si tona plazha tjera, kena ba diku zbritje, diku kemi edhe çmime ma lartë për arsye tjera, i kena marrë edhe baldaina të reja dhe qadra të reja, investimet tona të reja, ta shpresojmë si kena me kalu mirë këtë verë. Për gjitha ta si përna shikojmë, pse javlen me orë në Paradajz? Javlen me orë në Paradajz është nivel tjetër. Kla është tjetër si nuk ka kur kun, kësi sistemi. A ke qadra tjeshtë, a ke krejtë ekskluzive. Këngëtarë, këto vinë zakonisht këngëtarët për me qëndru, i pikemi, DJ muzikë, ndryshme di që përna performojnë gati zdo ditë. A do të ketë këngëtarë që kanë me performojnë? A do të ketë ndryshme DJ nga Kosova? Për momentin kena edhe DJ nga Kosova, kena me pas edhe gjatë gjithë verës e kena planin për DJ. Këngëtarët i kena këtu si në shpitë vetë, vinë me pushue, me nanimue dhe me kaluë kohë ma mirë me neve dhe me ta.